Hasa Olive Oil, fabrika që sjell cilësinë bio që në momentin e shtrydhjes së ullirit. Me teknologjinë më të avancuar të vitit 2025, ne përpunojmë, shesim vaj ulliri të pastër, me vlera të larta ushqyese dhe shije të pakrahasueshme. Ofrojmë shërbim të shpejtë dhe komod, transport nga parcela në fabrikë dhe nga fabrika drejt banesës suaj. Për porosi dhe bashkëpunime na kontaktoni në 068 67 33 115. Na gjeni në kilometrin e 8 nga rrethrrotullimi i ish-Plastmasit në Lushnje në drejtim të fshatit Zgjan.